Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. Për afro 3 orë prokuroria merr në pyetje Lefter Kokën për çështjen e inceneratorëve. Ish-ministri Mendisi mohon çdo akuzë për korrupsion. Raundi i parë për zgjedhjen e presidentit do të mbahet në datën 4 maj. Socialistët janë të gatshëm të negociojnë me opozitën në parlament. Berisha refuzon platformën e Enkelejt Alibeaj duke thënë se e po i shërben Edi Ramës. Sulmon edhe Lulzin Bashën për lidhje me Aqifra Kipin. Ambasadori Gjerman në Tiran deklaron se me goditjet e fundit SPAK ka hyrë në epok të re. Shqipria i meriton negociatat për bashkë me Maqedoninë e Veriut. Sulmohet me armë dhe granate dore policia në veri të Kosovës. Ministri Brendshëm e quan sulm terrorist me synim destabilizimin e vendit. Vazhdojmë me gjerësisht me lajmet. Ish-ministri Mjedisit ka dëshmuar për afro 3 orë në prokurorinë e posaçme antikorrupsion lidhur me inceneratorët e Fierit dhe të Elbasanit. Lefter Koka ka sqaruar pozicionin e tij ndërsa ka deklaruar se nuk ka shpërdoruar detyrën dhe as shkelur ligjin. Ish-ministri Mjedisit Lefter Koka është marrë në pyetje për inceneratorin e Fierit për afërsisht 3 orë në prokurorinë e posaçme antikorrupsion. Për ballhetuesve ish-ministri Lefter Koka ka mohuar të ketë shkelur ligjin. Mos publikimi ofertës të ndëruese në fletoren evropiane është bërë për shkak se në rastin në fjalë nuk parashikoi në ligj. Lidhur me akuzën për korrupsion, nuk kam asnjë lidhje apo ndikim në kompanitë që kanë marrë para për kryerje punimesh në incinerator. Koka tha më tej se ai nuk kishte lidhje me çështjen e shpronësimit të truallit për incineratorin e Fierit. Nuk e kam shpërdoruar detyren, kam zbatuar të gjithë procedurën dhe kërkesat ligjore. Për sa i përket shpronësimit, është ngritur një komision i posaçëm. Kërkesa e tij drejtuar SPAK ishte të hetohet në gjendje të lirë në arrest shtëpie, duke ofruar edhe garanci pasurore. Ish-ministri Mjedisit u arrestua 4 muaj më parë dhe akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre lidhur me ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit dhe atij të Fierit. Ai dyshohet se ka përfituar në të dyja rastet rreth 4.9 milion euro rushfet. Koka akuzohet gjithashtu edhe për falsifikim dokumentesh. Në impiantin e Fierit, ai dhe deputeti socialist Alqi Blako dyshohet se kanë falsifikuar dokumentin për llojin e tokës ku do të ndërtojë vepra si dhe procedura të tjera. Majoranca qeverisës e propozon që raundi i parë për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës të zhvillohet në datën 4 maj. Kreu i grupit parlamentar Tauland Balla kërkoi nisjen e menjëhershme të procedurave, ndërsa tha se socialistët janë të gatshëm që të dialogojnë me opozitën, por kërkesa e shumicës është refuzuar nga dy grupet brenda Partisë Demokratike. Nuk vënoi socialistët në 4 maj kërkojnë që deputetët të thirrën në raundin e parë të votimit për të zgjedhur presidentin e ri. Si udhëheqës së procesit së zgjedhjes së pasuesit të Ilir Metës, Tauland Balla, kryetari i grupit parlamentar të socialistëve, kërkon që në 29 prill të mbledhet konferenca kryetarëve, ku të përcaktohet edhe kalendari i posaçëm që do t'i jap vendit presidentin e ri. Përmes një postimi në faqen e tij në Facebook, majoranca qeverisëse angazhohet për dialog me opozitën për vendosjen në krye të shtetit një president krejt të ndryshëm nga Ilir Meta. Ne duhet të ndahemi nga modelet bajate të së shkuarës në të gjitha format e saj dhe të punojmë së bashku për të ardhmen. Ne do të japim Shqipërisë një president normal dhe krejtësisht të ndryshëm nga presidentin e largim. Procesi për zgjedhjes së kandidaturave për të parin ose të parën grua të shtetit nga socialistët ka nisur. Të martën në mbledhjen e grupit parlamentar të 74 deputetët do t'i dorëzojnë Tauland Ballës tre propozime të tyre. Me semrave që do të kenë numrin më të madh të votave, majoranca qeverisëse do të përcaktoj edhe kandidaturat e saj, ku fjallën e fundit do të ketë kryesocialisti Edi Rama. Procesi zgjedhjes së presidentit Republikës në të cilin kuvendi i Shqipëris do të investohet gjatë javëve në vijim, do të reflektoj gatishmërin ton për dialog me grupet parlamentare opozitare në kuvend. Tryeza e dialogut duket e jetë e pamundur, pasi dy grupimet brenda Partisë Demokratike refuzojnë negociatat, pra e shkosa majoranca qeverisëse nuk është gatshme që presidentit të zgjidhet nga opozita. Me gjithë kundështinë e mbështetjes të Lulzim Bashës dhe të Sali Berishës, Partia Socialiste i ka votat për ta zgjedhur e vetme presidentin. Në raundin e 4-t i duhen 71 kartona jeshil dhe Edi Rama i ka. Prej 24 orësh një grup deputetësh të Partisë Demokratike të udhëhequr nga Enkelejt Alibeaj ka nisur negociatat për një platformë bashkimi. Platforma e parimeve për bashkimin e demokratëve parashikon që Enkelejt Alibeaj të bëjë një hap pas, duke anuluar përjashtimin e deputetëve, dhe nga ana tjetër komisioni i rithemelimit të bëjë një hap pas e të anulojë procesin e zgjedhjeve në bazë.
por në këtë platform bie në sy se deputetët e lënë në fushi vendimin e 9 shtatorit për përjashtimin e Sali Berishës nga Partia Demokratike. Gjithashtu deputetët lënë në fuqi përjashtimin dhe pezullimin e 18 figurave të Partisë Demokratike të cilët nuk janë deputet. Deputetët që mbështesin këtë platform propozojnë të ngrihet një grup pune i cili të drejtojë të gjithë procesin e riorganizimit të Partisë Demokratike duke nisur nga listat e antarësisë deri tek zgjedhjet në bazën e PD-s. Por platforma e propozuar nga grupi Enkelejt Alibejajt është hedhur poshtë nga Sali Berisha. Lideri historikës së djathtës deklaroi se partia nuk mund të mbahet peng me atë që e konsideroi bashkim në thonjza. Berisha akuzoi edhe Lulzin Bashën për lidhje të ngushta me Aqifra Kipin. Lideri historik i Partisë Demokratike ka hedhur poshtë platformën e propozuar nga Enkelejt Alibejajt duke deklaruar se PD nuk mund të merret peng nga askush. Në konferencën e përjashtme për media, Sali Berisha sulmoi jashtë për Alibejajt. Duke theksuar se vendimi për të shkuar në gjykatën e apelit është një vendim i nxitur nga Edi Rama. A mund pretendohet të paraqes një platform, një bashkëpunëtor i ngushtë Edi Ramës në akte kundër Partisë Demokratike? Që nuk mund të ndodhë. Unë vlerësoj shumë qëllimin e deputetëve të Partisë Demokratike, por ka një parim themelor, grupi parlamentar. Është grupi Partisë Demokratike dhe jo Partia Demokratike e grupit parlamentar. Berisha përsëriti se kuvendi 30 prillit nuk shtyhet, duke vënë në duke se do të anullohen vetëm ato procese zgjedhore ku faktohet se ka pasur parregullsi. Strukturat e partisë siç do zgjedhin deputetët në primare, zgjedhin organet e tyre drejtuese. Kështu që nuk ka asnjë komision që mund të diktoj atyre degve të gjbëjnë zgjedhje që kanë bërë. Njerëzit nuk janë kukula as dhe liliput. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha vlerësoi raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit të publikuar para pak ditësh, duke shpjeguar pse në këtë rast ai vlerëson ndash e pse nuk e pranon vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për shpalljen e tij non grata. Një fakt, një provë, një dokument për të bërë të besueshëm çdo gjë. Të njëjtin qëndrim Berisha ka pasur edhe për futjen në listën e zezë të Aqifra Kipit, ish deputeti të PD-s. Kam qenë jam dhe do mbetem gjithnjë për çdo lloj sanksioni që bazohet në fakte, dokumenta, prova. Nuk jam futur shumë në holësi. Se po të futesha, më dil të një seri drekash dhe darkash të Lulzim Bashës me qifën. Nga ana tjetër, Berisha shqiptoi edhe procesin që po ndjek mazhoranca për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Edi Rama e shpalli zgjedhjen e presidentit në kodin e mafjes, futin zarf sekret tre emra. Kështu që a mundet kur një forcë demokratike, politike, të pranoj praktika mafioze? Presidenti Ilir Meta ka mbështetur publikisht kryeministrin Sali Berisha. Ai konsideroi si lojra banale thirrjet e Edi Ramës dhe Lulzim Bashës për hetimin e Berishës të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kreu i shtetit pohoi gjithashtu se mazhoranca i ka votat për ta zgjedhur pasardhësin e tij. Presidenti i Republikës Ilir Meta është shoqëruar sërish në krah të liderit historik të së djathtës Sali Berisha, duke shigjetuar kryeministrin Rama e Lulzim Bashën për thirrjet e tyre për hetimin e tij. Gjatë një konference për shtyp, kreu i shtetit theksoi se këto deklarata janë një përpjekje për të larguar vëmendje nga kapja e shtetit. Mendoj se çdo politikan kur ka fakte, kur ka akte, kur ka vepra konkrete të shpërdorimit detyrës, të falsifikimit, të krimit, i qonë në institucionet e drejtësisë. Ndërsa përpjekja për t'i dhënë udhëzime nga Kongresi i Partisë institucioneve të drejtësisë, se dej ku e kanë kufirin për të hetuar, dhe se si duhet të bëjnë drejtësime regji, nuk janë asgjë tjetër, dhe se përpjekje të dëshpëruar, për të shmangur përgjësit
nga kapja shtetit. Presidenti Meta u tregua indiferent për procesin e zgjedhjes së pasardhësit të tij, duke deklaruar se majoranca i ka votat për të zgjedhur e vetme, e duke lënë të nënkuptohet se një pjesë opozitës mund bashkoj votat me të. Majoranca aktuale thjesht dhe jo vetëm për shkak të zgjedhjes të 25 prillit i ka votat e mjaftueshme për të zgjedhur një president të sajnë dhe nuk shoh asnjë arsye për të bërë pjesë një argëtimi publik lidhur me çështjen e presidentit. Kreu i shtetit e bëri të qartë se me mbarimin e mandatit presidencial do të kthehet në politik në kampin opozitar. Mandati im, siç ju kam premtuar, është deri në 24 korrik. Dhe natyrisht në 25 korrik fillon një angazhim i ri dhe filloj në përgjithësi të reja. Ilir Meta u zgjodh presidenti i Republikës në prillin e 2017-s me votat e LSI-s e Partisë Socialiste, por sot duket se një bashkëpunim me socialistët është në kufit e të pamundurës. Kryeministri Edi Rama tha pas vizitës në Azerbajxhan se po shihet mundësia e një projekti për gazifikimin e Shqipërisë. Rama shtoi gjithashtu se nga bashkëpunimi me këtë shtet do të ketë edhe projekte të tjera në turizëm. Një nga bashkëpunimet që do të vendoset mes Shqipërisë dhe Azerbajxhanit do të jetë për gazifikimin e vendit tonë. Do të jenë jo vetëm ekspert azer, por edhe turqë që do të angazhohen në studimin e mundësisë së ndërtimit të një rafinerie të re të gazit natyror në vendin tonë. Hapi i parë shumë i rëndësishëm është nisja e një pune konkrete për gazsjellësin Joniano-Adriatik, i cili faktikisht për mes TAP-it lidh pjesën e sipërme, që do thot Shqiprin me Malezi, Kroacin, Bosjen, dhe faktikisht e këtë Shqiprin një një shumë të rëndësishme të shpërndarjes gazit. Kemi folur edhe për të eksploruar mundësin e ndërtimit të një rafinerie të re. Në mbyllje të vizitës dy ditore me ndalesë së parë Azerbajxhanit dhe të dytën Turqinë, Kryeministri Edi Rama tha se nga takimet që pati me presidentin, kryeministrin dhe kryeparlamentarin e Azerbajxhanit, është parë edhe mundësia e investimeve në turizëm. Për të pasur nga ana e Azerbajxhanit investime në turizëm, duke pas parasysh edhe shëmbullin e shkëlqyer që Azerbajxhani ka dhënë në Malnezi me ndërtimin e një infrastrukture ultramoderne mikpritje. Përveç angazhimit për të bashkëpunuar veçmas në sektorin e energjisë, e cila vjen si kërkesë e domosdoshme për shkak të krizës energjetike, si rrjedhoi edhe konfliktit mes Ukrainës dhe Rusisë, sipas kryeministit Edi Rama, investime të tilla do të kërkojnë kohë. Ambasadori gjerman në Tiranë Peter Zingraf ka komentuar arrestimet e fundit të prokurorisë së posaçme duke i konsideruar ato si tregues të epokës së re në drejtësi. Diplomati i lartë foli edhe për negociatat, ndërsa latë kuptohet se Tirana duhet të vazhdojë rrugtimin e saj drejt BE-s bashkë me Shkupin. Peter Zingraf, ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, shprehet se arrestimet e SPAK dhe shpalljet non grata kanë sjell fillimin e një epoke të re për drejtësinë, por që ende ka nevojë për më shumë kohë dhe hapësirë. Për hetimet që janë në vijim nuk do të doja të jepja komente. Institucionet e reja ose të krijuara rishtazi në kuadër të reformës në drejtësi kanë filluar të shpërfaqin efektet e tyre dhe unë besoj se do të ishte naive të mendohej që me këtë fazë të re të institucioneve të drejtësisë brenda një apo dy vitesh me një të rënd të lapsit, do të përmirësoj gjithçka në këtë drejtim. Këto institucione ka nevojë për kohë, për hapësirë në mënyrë që të tregojnë të gjithë efektin e tyre. Dhe unë mendoj gjithsesi në atë që është arritur në këtë muaj të fundit, kemi të bëjmë fillimin e një epoke të re. Integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian e shikon si një proces që duhet të vijojë, por duke lënë të nën kuptohet se drejt BE-s duhet të shkojmë bashkë me Maqedoninë e Veriut. Ne jemi duke punuar që projekte të tilla bilaterale, si ato që u shfaqen mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, të mund të zgjidhen sa më shpejt dhe që projekti të ecë përpara. Për fat të keq është kështu sepse problemet të tilla bilaterale nuk do të duhej të ishin pjesë e këtij procesi, por po punojmë me partnerët për zgjidhjen e tij dhe shpresojmë që së shpejti këto bisedime të nisin. Edhe përpara nisjes formale të antarësimit, ne jemi këtu, ne si Gjermani, ne si BE. BE është këtu fuqishëm prezent si partneri bashkëpunimit, si donator i rëndësishëm. Një pjesë e punës që duhet të bëhet deri në çeljen zyrtare të negociatave është e bërë. Për nismën e legalizimit të kanabisit, diplomati nënvizon se duhen parë mirë ndikimet e këtij vendimi,
sidomos në punën që bëhet kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ky proces, pra procesi vendimarrjeve në këtë drejtim që ka të bëjë me vendosjen e rregullave, liberalizimin, të mund të jetë sa më i thellë, që të jetë mundur dhe sa më i konsultuar, duke beshuar mjaft mirë edhe efektet anësore, nga të cilat ai do të shoqërojë, që lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit të mos dëmtohen nga rregullat të cilat janë vendosur pa u konsultuar në mënyrën e duhur dhe pa transparencën e duhur. Ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Peter Zingraf, shprehet i vendosur për bashkëpunime të tjera me partnerët shqiptar për vazhdimin e projekteve që synojnë stabilitet në kontekstin e përafrimit në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Policia e Tiranës ka arrestuar një përmbarues privat për shpërdorim detyre. Ai dhe dy bashkëpunëtor të tij akuzohen se bllokuan llogarin bankare të një personi që kishte ndërruar jetë pa lajmëruar familjarët. Policia Tiranës ka arrestuar vëllain e ish deputetit Adriatik Alimadhi, i cili akuzohet për shpërdorim detyre në lidhje me firmën e tij private të përmbarimit. Në pranga ka rënë Fatos Alimadhi bashkë me dy bashkëpunëtorët e tij, pasi kanë firmosur për ngrirjen e llogarive bankare të familjarëve të një personi që kishte ndërruar jetë. Sipas burimeve, 15 vite më parë, një qytetar mori kredi në një bank të nivelit të dytë afro 380.000 euro për blerjen e një vile luksoze. Por pa kohë më pas, ai ndërroi jetë aksidentalisht. Siguracioni jetës së tij pagoi detyrimin bankar, por kompania përmbarimit në pronësi të Fatos Alimadhit pretendonte se në përllogaritjet e tyre nuk ishte bërë shlyerja e më shumë se 100.000 eurove. Për këtë arsye, në kundërshtim me ligjin dhe pa vënë dieni familjarët e viktimës, i kanë kërkuar bankës së nivelit të dytë bllokimin e llogarive të tyre bankare. Me firmën e tij të përmbarimit Alimadhi SHPK, vëllai ish deputetit është arrestuar edhe në vitin 2015 dhe më pas në vitin 2018, pikërisht për mashtrim duke përvetësuar shuma të konsiderueshme parash. Edhe pse i arrestuar për mashtrim përmes firmës së tij, Alimadhi vijonte normalisht të ushtronte detyrën e tij si përmbarues privat. Një grupi policisë kufitare që patrullon në veri të Kosovës është sulmuar me armë dhe granata dore. Ministria Punëve të Brendshme cilësoi sulmin si një akt terrorist që synon të friksojë autoritetet kosovare. Policia e Kosovës është sulmuar këtë premte me Kalashnikov dhe granata dore në veri të vendit. Në një konferencë të jashtëzakonshme, ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla e cilësoi sulmin si një akt terrorist që synon të friksoj autoritetet kosovare. Sot rreth orës 7:40 ka ndodhur një sulm ndaj policisë Kosovës, të cilët kanë qenë duke shkuar për të realizuar ndrimin në pikat kufitare. Ky sulm tashmë i faktuar me granat dore dhe AK-47 si një akt terrorist. Zveçla sqaroi se grupet ndryshme në 3 ditët e fundit kanë kryer gjithsej 4 sulme në atë zonë. Tentim sulmi i parë ka ndodhur duke vendos i rica metalik në rrugën nacionale. Sulmi i dytë ka ndodhur me gjuajtje me gur në veturën e policisë Kosovës. Sulmi i tretë tashmë është publik, ka ndodhur mrom, është gjuajtur me armë zjarri. Sipas ministrit, sulmet kanë ardhur si pasojë e goditjes së grupeve të organizuara kriminale që mbështeten drejt për drejt nga Serbia. Angazhimi serioz institucioneve të Kosovës është bërë pengesë për Serbinë, për grupe të caktuara të cilat mbështeten drejt për drejt nga Serbia dhe realisht u prish planet gjithatyre të cilat Kosovën e kanë pa si potencialisht si qirve të krimit të tyre. Nuk është ende e qartë nëse ka pasur të lënduar, por ministri Brendshëm njoftoi se me çështjen po merret prokuroria speciale. Bashkimi Evropian ka dënuar sulmin e dhunshëm ndaj policisë së Kosovës duke e cilësuar si të papranueshëm. Brukseli u ka bërë thirrje të gjitha palëve që të shmangin spekulimet e panevojshme, të cilat mund të nxisin edhe më shumë tensionet. Katër komunat në veri të Kosovës, Mitrovica e Veriut, Leposaviçi, Zubin Potoku dhe Zveçani janë të banuara nga minoritetet serbe, ndërsa shpeshherë bëjnë shkak i përplasjes mes dy vendeve.
Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borën Borakaj.